Zyra ku është nisur, është krejt afër asaj të qeverisë. Por Rahman Jasharaj, këtë shtun nuk po i shkon në takim Kurtit, me të cilin sindikatat kanë kërkuar bashkëpunim. Ai dhe përfaqësues të tjerë, po takojnë presidentën Vjosa Osmani me ftesë të shefës së shtetit. Krejt kjo në tentim për gjetjen e një zgjidhjeje dhe ndërprerjen e grevës. Takimi u mbajt me dyert të mbyllura, porse detaje për diskutimet brenda dha vet Jasharaj. Ne lutem presidentin që ka autoritet, është njeriu i parë i Kosovës, ta shfrytëzoj pozitivisht autoritetin e saj, që të ndikoj që sot, që nesër, të ulemi me përfaqësues të qeverisë, nga se i tham edhe asaj kjo pakoja, si duan që ne ta quajnë 50 euro e tjerë, nuk është realizimi kërkesave tona. Por çka ju tha Osmani sindikalistëve? Presidenti ja tha me tërë forcat e saj do të angazhohet që kriteri me për 15 vite kontributdhënëse të hiqet apo të ndryshojnë. Para këtyre, kryetarja e shtetit takoi përfaqësues të Këshillit të Prindërve. Kuam që mësimi të filloj sa më parë, pra të filloj qysh të hënën. Ne vazhdojmë të besojmë që e drejta kushtetuese e fëmijëve tanë për të shkuar në shkollë nuk mund të cenohet nga asnjë e drejtë e tjetër. Tutje jeton Demin nga Këshilli i Prindërve deklaroi se bllokimi plot i sistemit arsimor është i papranueshëm. Ne kemi shprehur vlerësimin e prindërve dhe gjithë organizimeve tjera për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve që bllokimi i plot i sistemit arsimor dhe i paafat është i papranueshëm për ne. Presidenti Osmani edhe përmes një statusi në Facebook pati kërkuar dakordim me spaleve për gjetjen e një zgjidhjeje.